Partizani do të zhvillojë të njëjtën takimin e kthimit të Kupës UEFA ndaj Shiroki Brijeg në stadiumin Qemal Stafa. Skuadra ka kryer stërvitjen e parë në Tiranë pas kthimit nga përgatitjet në Pogradec. Barazimi pa gola në Bosnjë-Hercegovinë ka bërë që nën kampionët e Shqipërisë të shohin fitoren si zgjidhje, pasi çdo rezultat i barabartë me rrjeta të prekura do ta linte jashtë aktivitetit. Ne shpresojmë ta zgjidhim rezultatin gjatë ecurisë lojës. Brenda 90 minutave sigurisht edhe ne edhe kundërshtari për të kualifikuar duhet që të shënojmë. Më shumë tepër ne që duhet ta fitojmë neshën. Kështu që është një alternativë në disa rezultate që neve na shkon për 7 vetëm fitore. Trajneri Hasan Lika pritet ta fillojë me të njëjtin informacion si në sfidën e parë, i kushtëzuar edhe nga zgjedhjet e pakta. Shiroki Brije ka mbritur në Tiranë gjatë ditës së martë. Trajneri Katalinic së bashku me Likën dhe dy kapitenët e ekipeve pritet të dalin në një konferencë të përbashkët për shtyp para ditën e së mërkurës, ndërsa në mbrëmje Boshnjakët do të stërviten në Qemal Stafa.